Mirëmëngjes të nderuar shikues, mirë se vini në Euronews Albania. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka reaguar sot në konferencën për media ndaj deklaratës së zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, i cili tha javën e kaluar se ka informacione se është rekomanduar heqja e masave nga Bashkimi Evropian. Stano ka theksuar se raporti për hapat që ka ndërmarr Kosova për përmbushjen e detyrimeve i është deleguar përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Josep Borrell nga Këshilli i Bashkimit Evropian, por që shtoi se s'është e nevojshme që dikush nga jashtë të spekulojë për përmbajtjen dhe oraret e raportit. Kjo është një çështje institucionale mes përfaqësuesit të lartë dhe vendeve anëtare. Vendet anëtare janë ato që kanë kërkuar një raport dhe natyrisht është përfaqësuesi i lartë ai që do të dërgoj raporti në vëndeve antare të Bashkimit Evropian. Ata më pas do t'jen të pare që do të dinë se kur do të ndodhë dhe qëfar përmban raporti, dhe kjo ende nuk kanë dodhur, ka theksuar Stano në konferencen për media i pyetur rreth këti raporti. Si pas Peter Stano, raporti nga Borrell do të dërgojt fidimisht të këvëndet antare të cila do të ashohin dhe diskutojnë përmbajtjen e ti para se të marin vendimin e nevojshëm. Kjo është diçka institucionale mes përfaqësuesit të lartë dhe vendeve anëtare, kështu që nuk ka dhe nuk duhet dikush nga jashtë që të spekulojë për përmbajtjen e tij. Do të bëhet në kohën e përshtatshme për përfaqësuesin e lartë dhe vendet anëtare që të jenë të parët që të diskutojnë lidhur me këtë çështje. Dhe kur kjo të ndodh, atëherë do të bëhen publike dhe rezultatet. Nuk ka hapësirë dhe arsye për spekulime publike nga aktor të ndryshëm, ka deklaruar Peter Stano. Ndërkohë të njëjtën 13 qershorit, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi tha se ka informacione që është rekomanduar heqja e masave nga Bashkimi Evropian. Në Komisionin për Integrimin Evropian, Bislimi tha se përmbajtja e raportit është pozitive. Ndërkohë që për Borrell është parakusht të trajtohet nga Këshilli i Evropës dhe duhet të përpilohet në muajin prill, por ka pasur hezitim që ta dërgojë në komision. Raporti është dashur që të dorëzohet, por një pjesë e komisionit ka kërkuar shtyrje. Besojmë se do të dorëzohet javën tjetër. Informacionet janë se përmbajtja e raportit është pozitive dhe rekomandon heqjen e masave, është shprehur Bislimi.